سوريا التكوير مبشتيليا ما أمرن أقلاهت تجث مشيرشمت مشير بلوتت كورديلي تمبليضت أتهم بشكلتشيمن كورئية ترزوهن ضمال التلفزيون توتيا كورديفيت بارسة تبركتيسن ذاقرسيرة تتوبوهن kur detet të vlojnë dhe shpirtrat të bashkohen me trupat, kur foshnja e varrosur për së gjallit të pyetet, për çfar faji ishte vrar, kur fletët të shpërndahen dhe qielli të zhvishet, kur gjehnemi të flakroj dhe gjennetit të afrohet, atëherë, çdo kush do të merr vesh çfarë kishte përgatitur për këtë ditë. Betohem për ata planete që tërhiqen, që lindin e perëndojnë, për natën kur bie terri, e për agimin kur nis të zbardh, se ky Kur'an është fjalë e kumtuar prej një të dërguari fisnik, që zotëron fuqi dhe pozit të lartë të zoti i fronit, e që është i respektuar atje dhe besnik. Shoku juaj Muhammedi nuk është i marrë, ai e ka parë atë në horizontin e qartë, dhe nuk mbulon asnjë të fshehtë prej së padukshmes, as ky Kur'an nuk është fjalë e djallit të mallkuar. Prandaj, nga po jam bani, ajo është vetë se këshill për botët, për se cili nga ju që dëshiron të ndjek rrugën e drejtë. Por ju nuk mund të dëshironi përveç se me vullnetin e Allahut, Zotit të botëve.